إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا أما بعد فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Allah në falenderojmë dhe vetëm prej Tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Kërkojmë mbrojtjen e Allahut dhe strehim tek ai kundrejt liksive të gjunaheve tona dhe kundrejt shpirtit tonë të prirë për të keqe nefsit tonë. Atë që Allah i lartësuar e udhëzon në rrugën e drejtë, askush tjetër përveç Tij nuk mund ta çon në humbje, ndërsa atë që lë në humbje dhe devijim, askush tjetër përveç Tij nuk mund ta udhëzon në rrugën e drejtë. Dëshmojmë dhe deklarojmë që nuk meriton të adhurohet askush tjetër me të drejtë përveç Allahut të vetmit të paortak dhe se Muhamedi është rob dhe i dërguar i Tij dhe vula të gjithë pejgamberëve. Allahu i lartësuar në thirrën e Kuranit duke na thënë: "O ju që keni besuar, vazhdoni t'i bindeni Allahut me devotshmëri, duke i respektuar urdhat e Tij dhe duke u përmbajtur nga ndalesat e Tij dhe mos ja lejoni vetvetes me vdekje ndryshe përveç se duke qenë musliman të nështruar dhe të bindur ndaj Tij." Vazhdo ndartën kohën në të cilën po jetojmë, kjo kohë bashkohore, si asnjëherë më parë, njerëzit nuk janë sprovuar nga aspekti i dunjas. Nëse në kohën e kaluar, njeriu për me pa zhvillimin e dunjas, zhvillimin e jetës së kësaj bote, ju është dashur me udhëtu në vende të zhvilluara dhe mbase të mahnitet me sytë e tij kur i sheh ato ndërtesa, ato makina moderne kështu me radhë. Ndërsa kohën e të cilën po jetojmë sot, në kohën e rrjeteve sociale, mjafton që njeriu me një prekje të gishtit të tij në telefonin e tij, t'i shfaqen veturat më të reja, t'i shfaqen pallatet më moderne, t'i shfaqen villat e ndryshme me pishina pa pishina. Dhe gjithë ky luks i dunjas i ka bën njerëzit jo që të lidhen me ahiretin më shumë, përkundrazi, janë lidhur me dunjan edhe më shumë. Dhe shpresat i varin për dunjan dhe punojnë me mishë me shpirt për këtë dunja. Kuptoni drejt, asgjë të keqe nuk ka të punojmë për dunja, ta fitojmë këtë dunja, nga se këtu jetojmë. Mirë po, problemi që ndron nëse dunjan e shndrojmë dhe e llogaritim si vendbanim tonin të përjetshëm, të përhershëm, ndërkohë që kjo dunja në të cilën ne jetojmë, Allahu i lartësuar ka vendosur një rol dhe është mjet, është një fushë, një arë që mbillet që ta korrim frytet e saj në ahiret. Atje do ta kemi jetën e përjetshme dhe jetën e vërtetë. Dhe kur besimtari i ngatron gjërat, pastaj e nënvlerëson dhe e nënshmon në begatit në të cilat gjendet. Dhe kjo e gjitha rrjedh nga lëshimi i shëkimit pa mas, pa kritere, në begatit e të tjerëve në jetën e kësaj bote. Dhe fillon mbase besimtari të mposhtet nga shejtani, të mposhtet nga epshi, që e natyrshme është që njeriu e don, në shpirtin e tij e ka që e don pasuninë, mirë po, t'i jep përparësi dunjas dhe pasurisë, pavarësisht a e fiton halal apo haram, tu është problemi. T'i japësh përparësi dunjas në kurriz të ahiretit, në kurriz të xhenetit, këtu është problemi. Allah i lartësuar nuk na ka thënë të heqim dorë tërësisht nga dunja. Mirë po, na ka tërhequr vërejtjen që dunjan mos ta shndrojmë në objektiven tonë më të madhe. Mos ta shndrojmë dunjan në vendbanimin tonë të përjetshëm. Nga se nuk është. Gjithë secili prej nesh jemi dëshmitar që nuk është. Dikush më herët, dikush më vonë, do ta lënë këtë dunja. Dhe gjithë secili prej nesh, pa përjashtim, s'ka nevojë as be me bo, të gjithimi të bindur që kemi me dek dhe kemi me kalu në ahiret. Mirë po,
thuaj se nuk dojmë mi besu këtë realitet. Po thuaj se po na nxihet jeta në jetën e kësaj bote dhe e bojmë snuz, veç e shtyjmë sikur alarmin. Sikur nuk dënë mos gjuhë herët, sikur nuk po dojmë mu këndel, shka na pret në ahiret. Andaj edhe i kemi punët si i kemi. Nuk përgatitemi si duhet, nga se sikur të ishim të bindur se një zhytje në xhenet do të bënte mi harru të gjitha vujtjet e jetës së kësaj bote, kishim mu lodhë dhe me punu për ahiretin tonë. Kishim mu lodhë dhe me punu për pallatet në xhenet. Kishim mu lodhë dhe me punu pra në ibadet që të fitojmë gradat e larta tek Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar na thirr në Kur'an duke na thënë: Ja ayuha an-nasu inna wa'da Allahi haq. O ju njerëz, dijeni se vallahi premtimi i Allahut është i vërtetë. Është hak i vërtet, s'ka kush që e mohon. Fala tagurrannakum al-hayat ad-dunya. Mos ti mashtroj jeta kësaj bote. Po, e jeton në jetën e kësaj bote. Po, punon, gjallënon, e zhvillon. S'ka gjë të keqe të kesh shtëpi të mirë, veturë të mirë, telefon të mirë, rroba të mira. Mirë po, këto të bëhen pengesë që ti bindesh Allahut të lartësuar, keranës provë. Nëse këto pasuni, begati prej Allahut të lartësuar, po të largojnë prej Allahut, je ka sprovohesh. Nëse jetesa në luks e pushimet, po të largojnë prej namazit, po të largojnë prej bindes ndaj Allahut të lartësuar, keranës provë. Do të ndeshkohesh për ato begati që je ka i keq përdor. Se çysh i keq përdorim në begatit? I keq përdor begatit e Allahut të lartësuar kur nuk i vën në shërbim të Allahut të lartësuar. Pa nëse ajo vetur që e gëzon, lutja Allahun me të begatu, nuk çon asnjëherë në xhami, është keq përdorim i veturës. Se nuk i ka treguar falënderues sa duhet për atë vetur. Nuk i ka përdor në rrugë të Allahut. E kështu krahasoj të gjitha begatit, përfshirë edhe shëndetin. Këtë shëndet që e ki prej Allahut të lartësuar, fal. Duhesh me falëndëru për to. Duhesh mi u bind Allahut të lartësuar, mi fal namazin, mi madhru Allahun, mi njësu Allahun e lartësuar në besim, mi lut Allahun. Në mëngjes e në mbrëmje. Andaj Allahu i lartësuar thot: "Fala tagurrannakum al-hayat ad-dunya." Mos ti mashtroj jeta kësaj bote. "Wala yagurrannakum billahi al-gharur." As mos ti mashtroj ndaj Allahut të lartësuar shejtani. Allahu i lartësuar nuk na thot që tërë kohën të qëndrojmë në xhami. Madje edhe për namazin e xumas, thot Allahu i lartësuar, posa ta kryeni namazin e xumas, shpërndahuni në tokë në kërkim të mirësive të Allahut të lartësuar. Fa idha qudiyat as-salatu fantashiru fil ardi wabtaghu min fadlillah wadhkuru Allaha katiran la'allakum tuflihun. Sa po të kryet namazi, shpërndahuni, përhapuni në tokë, kërkoni mirësi të Allahut dhe përmendni Allahun, kujtojeni Allahun shumë, la'allakum tuflihun, me shpresë që të shpëtoni. Allahu thot: "Wabtaghi fima ataka Allahu dar al-akhirah." Kërkoje përmes asaj çfarë Allahu të ka dhënë, jetën e ahiretit. Wala tansa nasibaka min ad-dunya. Po, kërkoje ahiretin, mos e harro tërësisht dunjën, ama sytë mbaj në ahiret. Wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk. Bën mirë, ashtu qysh Allahu i lartësuar të ka bërë ty mirë, e të ka begatuar. Wala tabghi al-fasada fi al-ard. E mos bëj padrejtësi e zullum e keqbërje në tokë. Andaj vëllezër, duhet ta kena parasysh se cili është qëllimi i jetës së kësaj bote. A është qëllimi që sa po i hapim syt e deri sa e vendosim kryt në shtratin tonë, mbi astykin tonë. Punojmë me mishë me shpirt për jetën e kësaj bote ta harrojmë Allahun, apo jeta e kësaj bote duhet na afrojë tek Allahu i lartësuar. Allahu i lartësuar kur të begaton, kërkon nga ti të shihen shenjat e begatisë që ti ka dhënë. E që shihen ato shenja prej Allahut të lartësuar? Që shihen tek ti? Kur ti e falënderon Allahun e lartësuar, sa po kalon prej begatisë në begati. Dhe ja përkujton të tjerëve që të falenderojnë. Dhe gjitha kjo që Allah i lartësuar ti ruaj këto begati, e ti shtoj edhe më shumë. E nëse këto begati nuk po të afrojnë tek Allah i lartësuar, atëherë të ka mashtruar jeta kësaj bote. Të ka mashtruar shejtani. Dhe përfundimin, nëse nuk i rrim vetit gati, nuk kërkon falje, nuk pendohesh, e si nxjerr llogarit si duhet, do ta kesh të dhimbshëm Allahun e ruaj. Allah i lartësuar thot: "Wa ma hadhihi al-hayatu ad-dunya illa lahwun wa la'ibun, wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan law kanu ya'lamun." Me të vërtetë, jeta kësaj bote nuk është gjë tjetër përveç se argëtim e dëfrim, lojë hesapi. Allahu i lartësuar po aqon jetën e kësaj bote. Wa inna ad-dara al-akhirah la hiya al-hayawan.
e më të vërtet jeta e ahiretit ajo është jeta reale. Law kanu ya'lamun. Shikoni si e ka përmbyll Allah i lartësuar këtë jetë. Sikur vetëm ta dini. Vetëm sikur ti thrisnit mendjes. Vetëm sikur ti ishit të bindur se jeta e ahiretit është jeta reale, jeta kur na vendosin në varr. E kur besimtari bindet dhe forcon bindjen se jeta e ahiretit është jeta reale, nëse edhe i humb dunjaja, pak nuk mërzitet shumë, përderisa ahiretin e ka në rregull. Edhe nëse shoku i tij, vllau i tij, është duke u begatuar me dunja, nuk ja ka lakmin e nuk ja ka zilin që ti zhduket ajo begatia ti, nga se e din që prej Allahut e ka, për të do t'jep llogari tek Allahu i lartësuar. Është i bindur se Allahu i lartësuar nuk i bën pa drejt askujt. Është furnizim prej me bujarit, atij që ja ka dhënë ta jep edhe ty, vetëm kërkoja. Ama me kusht që më konë falendërues, ama me kusht që më vendos në shërbim të fesë dhe adhurimit të Allahut të lartësuar. Allahu i lartësuar na përmend shembullin e disa njerëzve, të cilët i kanë varë shpresat e tyre dhe këtë jetën e tyre për jetën e kësaj bote. E që mos jemi për atyre. Thot Allahu i lartësuar: "Innal ladhina la yarjuna liqa'ana wa radu bil hayati ad-dunya wa tama'annu biha." Ata të cilët nuk e shpresojnë që kanë mund taku me neve. Nuk e shpresojnë, nuk janë të bindur sa duhet në ditën e gjykimit kur do të takojmë Allahun e lartësuar. Wa radu bil hayati ad-dunya, janë të kënaqur me jetën e kësaj bote. Dhe gjejnë qetësinë e jetën e kësaj bote. Walladhina hum an ayatina ghafilun, ndërsa ndaj shenjave tona janë të shkujdesshëm, janë ngafil, nuk dojmë ja ditë. Ulaika ma'wahumun nar bima kanu yaksibun. Përfundimi i këtyre do të jetë zjarri për atë çfarë kanë punuar. Pse do të jetë përfundimi i këtyre zjarri? Do të jetë nga se vllazën ai që nuk e shpreson takimin me Allahun e lartësuar, ai nuk i bindet Allahut të lartësuar në jetën e kësaj bote. Për çdo gjë gjen kohë, veç për më bind Allahut të lartësuar nuk ka kohë. Sikur Allahu i lartësuar kur ta ka obliguar namazin, thuaj se nuk e ka ditë. Që ti mundesh më u bind. I lartësuar është Allahu nga ky pretendim, nga ky mendim i keq i njerëzve. Allahu i lartësuar të ka begatu. Ti ka dhënë 24 orë, ta ka dhënë jetën, ta ka dhënë shëndetin, sigurinë, pasurinë, gjitha këto, dhe të thotë bind mu 5 herë me në ditës dhe natës, tek une të shkruat sikur mu pas bind 50 herë, 11. 11, çfarë tregtie, që Allahu i lartësuar ta shpërblen deri në 700 fish, e deri në pakufi. Dhe megjithatë, ti e thu, nga njerë me fjalë, nga njerë me vepra, nuk kam kohë. Mirë shka i në zonën, në kërkim të dunjas. Për ku je ki këtë dunja? Kush është ka të begaton? Prej Allahut. E qysh prej Allahut të lartësuar, pi kërkon dunjan, e nuk pi bindesh. Wallahi ne, prindërit, apo ju që keni biznese, e jeni shefa, punëtori mos më të bind 1 a 2 herë, nuk s'ka nevojë më shku 3 herë. Me një herë ja tregon derën. Allahu i lartësuar është durimtar i madh, na afatizon, na begaton, na jep afat që të kërkojmë falje, të pendohem, të përmirësojmë veprat dhe ne neglizhojmë dhe nuk i bindemi Allahut të lartësuar. Andaj vllazën, le të rrim vetit gati, dhe ta kemi parasysh hadithin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam i cili thotë: "Ma dhibani ja'i'ani ursila fi ghanamin bi afsadi laha min hirsi al-mar'i 'ala al-mali wa sharifi al-din." Ky hadith është hadith madhështor. Nëse këtë hadith e ki parasysh, do t'i shërosh shumicën e problemeve të jetës së kësaj bote. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam i cili është më i vërtetë në fjalët e tij. Thot: "Nuk i bën dëm fesë së njeriut më shumë as se sa disa ujqër, 2 ujqër të uritur kur shohen në kope të deleve, qysh i coptojnë edhe i mbysin, se sa, pra nuk i bën dëm, që ta 2 ujq nuk i bojnë dëm më shumë kopejes, se sa njeriu që i bën dëm fesë së tij në kërkim të pasurisë dhe të famës. Çdo 2 gjëra ta shkatrojnë fejen, çdo 2 gjëra të çojnë në fund të xhenemit. Çdo 2 gjëra ta hupin kryt. Me fjalë tjera, çu thot populli, kryt ta hupin. Cilat janë? Mi kërku pasurinë e jetës së kësaj bote dhe famën në kurriz të fejes, në hesab të ahiretit. Andaj sa më përpara që e shërojmë këtë sëmundje, aq
më të sigurt do të jemi tek Allahu i lartësuar kur dalim në ditën e gjykimit. Aqulu qawli hadha wastaghfirullahu li wa lakum fastaghfiru innahu huwal ghafurur rahim. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalam ala rasulillah. Allah në falenderojmë, selamet dhe salavatet qofshin për me të dashin tonë Muhammedin sallallahu alaihi wasallam, familjen e tij, shokët e tij dhe gjithë ata që e pasojnë atë deri në ditën e gjykimit. Vllazë ndashëm, ne jemi të porositur dhe të urdhëruar që ta kërkojmë mirësinë prej Allahut të lartësuar. Mirë, për kjo mirësi të jetë e shoqëruar nga devotshmëria. Për kjo begati, jetën e kësaj bote, zhvillimin dhe gjallënimin në jetën e kësaj bote, nuk është gjë e qortuar. Mirë, po bëhet e qortuar dhe bëhet e ndaluar atëherë kur çon në xhenem. Ndërsa përderisa e gëzon dhe falënderon Allahun dhe vendos me devotshmëri, atëherë me lejen e Allahut do të jesh prej atyre vepër mirëve që falënderojnë Allahun e lartësuar dhe i gëzojnë begati. Mirë, po Allahu i lartësuar e ka udhëzuar dhe ja ka ndaluar pejgamberit të tij. Ka qenë pejgamber i mbrojtur nga gjunahet, i forcuar me shpallje prej Xhibrilit. Allahu i lartësuar e ka urdhëruar për një çështje, të cilën ne duhet ta marrim parasysh në jetën e kësaj bote, në jetën e rrjeteve sociale. Ku thot Allahu i lartësuar: "Wala tamuddanna 'aynayka ila ma matta'na bihi azwajan minhum, zahrata al-hayati ad-dunya linaftinahum fihi, wa rizqu rabbika khayrun wa abqa." Sikur vetëm këtë ajet ta mbash në mend nga hutbja e sodit, ka më të mjaftuar. Cili është ajeti? Kuptimi i këtij ajetit, kësaj fjale madhështore të Allahut të lartësuar në surën Taha thot: Allahu i drejtohet pejgamberit të tij, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dhe i thot: "Mos e zgjat shikimin tënd ndaj të tjerëve që i kena begatuar me bukuritë dhe studitë e jetës së kësaj bote. Mos i këmbgul syt tek begatitë e të tjerëve, tek zhvillimi i të tjerëve në jetën e kësaj bote. Nga se ai zhvillim, ato begati që ju kena dhënë të tjerëve, nuk e din ti a janë begati apo sprovë për ta. E Allahu i lartësuar po thot, qëllimi i atyre begative janë që të sprovohen, apo falënderojnë apo po mohojnë. Dhe Allahu e udhëzon pejgamberin e tij dhe i thot: "Wa rizqu rabbika khayrun wa abqa." Furnizimi i Zotit tënd është më i mirë dhe është i përhershëm. Nuk mbaron kurrë. Andaj vllazën, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam na ka mësu me hadithin e tij profetik duke na thënë: "Undhuru ila man asfala minkum." Shikoni ata që janë poshtë jush. Shikoni ata që janë poshtë jush në jetën e kësaj bote, që i kanë kushtet më të vështira, që janë më të varfër, e jo ata që janë sipër juve. Pse o Rasulullah? Nga se po thot: "Wala tanzuru ila man hum fawqakum." Dhe mos i shikoni ata sipër juve, fa huwa ajdaru alla tazdaru ni'mat Allah. Nga se kjo të bën ty të jesh mirënjohës dhe falënderues ndaj begative të Allahut. Nga se sikur ti shikosh ata sipër teje, ndërkohë që ti je në luksin, në kulmin e begative dhe të mirëqenies, të duket vetja sikur je më i miri, më i varfri. Ndoshta ti ki 2-3 kere në shtëpi, ndoshta ki 2-3 shtëpia. Përveçsoj e ki shëndetin, alhamdulillah, top. E kur i shikon ata poshtë teje, të duket vetja mret dhe e falënderon Allahun e lartësuar dhe e lut Allahun e lartësuar që më ta ruaj këtë begati. Andaj kjo është porosia e Allahut të lartësuar. Andaj kjo është porosia e pejgamberit ton sallallahu alaihi wasallam. Dhe për fund vllazën, ndodh një shikim me ta hub kryt. Me ta hub kryt në atë aspektin që është të populli me të qunë në shkatrim. E shënon Ibn Kathiri një ngjarje në librin e tij El Bidaya wan Nihaya. Një ngjarje shumë e dëmshme. Një shikim e ka shoh dikush dhe ka pesu një falimentim në këtë botë dhe në botën tjetër. Cila është ajo ngjarje? Thot Imam Ibn Kathiri, thot, e përmend Ibn Jauzi, thot që në vitin kaq të hijretit ka qenë një person Abda ibn Abdurrahim, kështu është quajtur. Ka qenë luftetar në rrugën e Allahut. Dhe kur e përmend thot Allahu e shëmtoft. Allahu e shëmtoft, lutet kundër tij. Cili është tregimi i tij? Thot ka qenë një luftetar në rrugën e Allahut, ka luftuar kundër romakëve të asaj kohe. Dhe ka qenë adhurues i madh i Allahut të lartësuar, dhe përveç saj ka qenë edhe hafiz. E ka ditë Kur'anin përmendsh. Dhe tregon Ibn Kathiri dhe thot ka qenë një betejave me romakët. Dhe muslimanët i kanë rrethu
ata jo besimtarë në atë kohë. Dhe ky personi e ka pa një grua në kështjellën e jo besimtarëve. Dhe e ka mahnit bukuria asaj gruaje. Një shikim e ka shu dhe është mahnit nga ajo. E ka bë për vetë. Dhe tash ka lyp mbi përvetësuar grup. Nuk e ka këshyr mënyrën, nuk e ka këshyr përfundimin se ku po e çon. Dhe thot, i kom kërku dorën e saj dhe ka refuzuar që mu martu. Pastaj ka kërku me një kusht, thot po të pranoj me kusht që të bëhesh i krishter, ta ndrosh fenë. Dhe e ka lëshu fenë islame dhe ka përfunduar si jo besimtar. Dhe shkojnë muslimanët dhe ai që ndron në atë vend si jo besimtar dhe kthehen pas një kohe, dhe e shohin filanin dhe i thojnë: ku ka met namazi yt? Ku ka met lufta në rrugt të Allahut? Ku ka met agjërimi yt? Ku ka met leximi i Kuranit? Thot komplet Kuranin e kam harru. Përveç një ajeti. Cili është ai ajet? Thot Allahu i lartësuar në surën Hijr: Rubbama yawaddu alladhina kafaru law kanu muslimin. Do të dojnë jo besimtarët sikur vetëm të ishin musliman. Kanë me dashur, kanë me lyp që vetëm sikur të ishin musliman. Dharhum ya'kulu yatamatta'u wa yulhihim al-amal fa sawfa ya'lamun. Lej, hek dorë pitone. Braktisi, le të hajnë, le të pinë, le të kënaqen në jetën e kësaj bote. Le të arktohen. Le të mposht dëshirat e kota. Le të nënshtrojnë shpresa, le të mund ata. Le të dëfrohen. Le të arktohen. Le të dëfrehen në jetën e kësaj bote. Fa sawfa ya'lamun. Do ta marrin vesh. Do ta kuptojnë se cila ka qenë jeta e vërtetë. Jeta e kësaj bote apo jeta e ahiretit. Andaj e lutim Allahun e ndarësuar që ahiretin ta bëj para syve tonë, të jemi të bindur që ajo është jeta reale dhe jeta e vërtetë. Të punojmë në jetën e kësaj bote, ta zhvillojmë jetën e kësaj bote. Karrierën e biznesin, e tregtinë, e pasurinë të gjitha. Mirë, po këto të bëhen shkak që të afrohemi tek Allahu i lartësuar. Të bëhen shkak që ta fitojmë kënaqësinë e Allahut. Shkak që t'i bindemi Allahut me namaz, të shkojmë në umre, të shkojmë në haxh, të japim zakatin, të ja ngjesim dorën muslimanëve, projekteve të hajrit, xhamive, davetit. E ku ka projekt të hajrit? Nga se kështu duhet të jetë qëllimi i dunjas, që ta fitojmë ahiretin, e jo të bëhet qëllimi në vetë i grumbullimi i pasurisë, e shtimi i saj pafund, nga se do të befasohemi kur do të dalim para Allahut të lartësuar, do ta kuptojmë se sa ja ka vlet kjo dunja, dhe sa ka qenë më rëndësimi fal 2 recate nafile në rrugt të Allahut, e sa kanë qenë me peshë të madhe që i të bindesh Allahut në faljen e 5 kohëve të namazit, e adhurimit të Ramazanit, e dhënies së zakatit, e shkruajtjes në haxh, e adhurimeve pas adhurimeve. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. والله نهبتني نكبه أفنى بوتن تيتر لنا روين غزيار جهنمك. اللهم إنا نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاء نقمتك وجميع سخطك. والله تيتلوتم na i ruash begatit tu janë ndaj nesh. Të mos na i merresh ato befas me ndonjë fatkeqësi, dhe të na ruash nga hidhrimi yt. Mirë po të na bësh falendërues, mirënjohës që të bindën ty në çdo çast e në çdo moment. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك في العالمين حميد مجيد وأقيموا الصلاة